او به برلینش چاشتون جرمنی یو یو نو کین باشاشتو او والله یم کان برلین ایزه کی برلین نالیا اون 30 ویت کوم نایت تی کوم ویش نهر اون 30 ویت اچ کوم هونگر پوتیا یون پر تو اشت کیا اچ کا دوت می ندریشون فریزای Po në Ferizaj ka shumë gjona që duhet me ndryshu, po nuk përpunojnë sa duhet. Po cilat janë ato gjonat elementare që duhet me ndryshu Ferizaj? Po rrugë pak ma mirë me regullu se rrugë kanë gropa. Rrugë si kanë gropa. Po. Po thëjmë pa pas gropa, pas po banë, se po të da që po jo zë gjumi. Po, a? Më nëjë prishkerët. Po, e dhe auto mekanika po. Duhet me pujtu pak. Po, e mo, jo, bashkë qashton. Po thua. Po, a, po pikri qytetet tjera po thëjnë që Ferizaj ka punu mas shumë e ti po tu Ferizaj ko gropa a nuk Ferizaj... po vina to mi pa po vish peshojn një sen të mire po thojnë që Ferizaj e mirë Ferizaj po thojnë o punu ma shumë po këqyri në dërtesa që ka e në bo je shpi ato preshe s'ka met në shpi nuk u vyn koj shive vish ne u thojmë na shaltafe 2 metra gjus janë që bojnë shalona pa? Prej dritarës e në dritarë do më thonë në ko nevoj me ero posht të hynja po dhe po pse po, me shku gjith. Posht me dal për deret mu prish brava E kështu ma mirë Për drejtore, më dorë në thonë po Këj shia dhe qaj të rak po. Këj shia dhe kafe të rak As nuk e rukë dili As Vëllahi, ajri ja, krejt Këj shia po shkër me blje bibere vigete po. Tabljarez që Këj shia më kam jetë një tabljarez që to mere po, këj shia Mere më sprishet Se s'pe haj fëmija pa po. Di hava Dhe me thonë je kunder ndërtimit të gërë që është bëhen Ferizaj po. Duhet edhe krejt më konë se shumë janë ngulfat banesat. E vërtet. Se unë kom punu në përëndim 30 vjetë. Qëfar mendimi ki? Edhe kom punu në dërtim të ri. Sërëzisht? Po. E qëfar mendimi ki për qëpime që? Duhet me pas diston dërtesa për ndërtesa. Jo, po, qëshme shku të këshia për qamë? Ja. Në ko, këtu veç ape në zën vene, nuk u intereson qësh panuajnë ata banor masanej. E vërtet është. Çfarë mendimi ke për çmimet që janë ngritë okoll për Bajram? Po çfarë çmimet tash ngritën, s'kem çka bëjmë? Po për Bajram. A ne për Bajram? Ti shes, ja ish ba 5 euro. U deshta me të hallu 10 muaj ta ba di hava. Ta më nxjesh shpritin Bajramin, vikendet, bizneset për për vend që më na liru, pa që më na liru, i shtrejtojnë agjencit, në vend që më liru biletat kur janë pushimet, ata i shtrejtojnë. Të na kejtë në kundrë ta. E qëfar mesajë ki për gjithë njerëzit, pa dalim, për gjitha sektoret? Po qëre njerëzit duhet ma te për më morë më punë, më punu, pa punë nuk ka kur gjonë. Gjermani më punë e kam rrinë, se nuk kam rrinë të nejtë kafeterive, së kur të na që rrinë kafet pletë. Primen. Për me bro, sa që, a që nuk e gjonë të qytetin posë në fund javës, se shtu nështë në të shtu në të dilës, ja, se që e në disko. Ja, në kesh me rrjen, vallahi, fullisht të nanë. Krejt pëllëton. Po, vallahi. Kënë thujnë, s'kemi kafet pëllëtërin njerëzë, nuk e di. Po, edhe në Berlin ishin që ashtu në Gjermani. Jo, nuk janë bashkë ashtu. O, vallahi, jam kanë Berlin, i dhe herke Berlin, nalja. Unë 30 vjetë kumë nejtë, ti i kom vish njerë, unë 30 vjetë ta që i kom hongër. Po, që shi hongër, vallahi. I kom hongër, gurbetgji. A janë kanë zeza apo tëfta? Po, nuk kom ma ketë se gurbeti. Po zburgë jo ma i keqë. Po ke pas pare pëllët? Pare a nuk javlen. Po, për ke pas sigurimi shëndetësor. Knaqësia është me pas knaqësi në vendon, se parja jenë shkon. Jo, vendoni po. Knaqësi mirë, po kur kjarë me bakshishe, halo knaqësia me më jo, dhe. Jo, bakshishte po, e din për shemëll gurbet gjia është sa vuna që. Që kanë hek shpija këto në Kosovë. Sa e ka mundimin me punë lodhe, qaq e mundon krytë me familjen nga. Se na përpara si kemi posë familjen, së kur tash ka përshkuet dhe morën me vete, na jemi konë vetë jakë. A tash jo, tash i ne... Tash pe morën me vete... Të mami njerë vallahi... Prekolisën me vete pe morën, po. Ja, pa prekolisë nuk pa më nësha dhe më parku. Ja, më parku, ma problem del, vetë jakë më kallaj parku. E
truj dë zoti e faleminderit. O vallaj bashkë ka shkapotam. A tash po jeton Kosovë ti? Po. Penzion në Gjermani, sa? Po. A mund po del? Po mërë qysh jo. Po koma s'ma dalë është anë 25 zia këtë qëshjes të anë. Lopsin për shaki. Do t'mja qitë lopsin sa mërë qash më hargju. E vërteta, ja pa laps nuk bën. Non e primo i ka 3 vjeti. Plesht nuk janë konë po dalë që kanë thonë shtri. Kom qatë në caj argone. Ja e vërteta. I qatë jashtë jargonit. Po në i qitë jashtë jargonit kanë më të mërdhinjë. Valohi kanë më të bën këpach. Ajt, kaloshe mirë. E, truj zoti, faleminderit.